Vjehrra mban unazën e burrit e ma duhet të reagoj, pa qysh mos me reagu. Qa mi bo me reagu? Mos deshte me re vjehrën, Allah në gjennet qoftë. Mos deshte. Po le ta mban. Nami zbanhet, është nanë e burrit. Po unazën e shajt nuk është. Psa, po ta prish fejesën ty e martesë, ta ban unazën a? Vjehrra, po dhe me gjuat unazë krejt. Po nuk është e shajt a jo unazë. Kej dy janë pa ma jenë martuar pa unaza. Se e nëse bo. Ta, shko të funë të dalë kjo bidat, kjo rësi, me i dhuru e unaz gruas, me i dhuru unaz burrit. Apo të fejuarës dhe të fejuarit. Është dalë rësi kjo, është për hapër, është për pijes e kulturës të këshumica dërmu se popujve. Andaj, qka prishpune se banë Vjehrra? Qka prishpun? Tërgam qka? Azgjës prishpun. Po nëse dënë të qatë shumë burën dhe ndërlidh me një nazë, për këse parë kja ndukon regull, se dytë është gjelëzije jotja e të pruar, se tretë dhe i burët e burë. Nanës keqe me marë o nazën, sepse mund të preket o nazë, mund të preket nana, dhe unë s'kam qef nana e të më prek për një nazë, do të arruj nanën tane. Ama kam shumë dëshirë me pas një unazë tonë, blema një. Ma shma lëgarike, blema një. Një unazë tjetër të mbaj, së sa mja marë nanës. Ta shumë s'po du më dalë në krahën në anën e nanës andej dhe me analizu, me mënu me kuptu pëse nanë e mbanë. Nuk e di pëse mbanë. Por edhe mëse disha nami zbohet që e banë. Zbohet be motër nami.